Cindy. Moi, tei, moi, Cindy. Wow. Moj vajzani, Po që bëni moj prindri të sjeli në shkollë, ju butishe dhe ande këtej. Pa mira, ta pse bëjmë butikun atje ma ta rrugës, ta këshim po ke shkolla pra. Mirë, po kujdesni qik se rrugën e kalua atë si mos më keqë. Nuk duhet ta kalon një rrugën një ashtë vjave të barda. Shkollë koti, vedo me palestra. Kod fare! E mirë, po kujdeser tjetër se nuk jam këtu për ditun që t'ju shoqëroj të kaloni rrugën. Mirë, hajtë suksese tani. Mirë, papshim se kenej pun tje. Moj mistrese, shko në shkollë. Ama lore, ik. Shiko fatin ti. Prit një sekund. Edhe qo këtu ti, ore. Mos më rri mua aty, mos më vonon kazino kur t'vish marrësh nga shkolla. More vesh apo jo. Edhe lore foristratën shpidhe me limuzinon. Bjeri buris fort. Edhe sigurohu që t'jen gjithë duke më pakur t'ma hapësh derën. Ali këtani. Ta shoferat rrinë tërkos duke prit aty. Mirë më nxesë, unë jam Ela Kacurella. Unë jam Cindy e bukra babit. O, Cindy, di gjonë o qarë ure e filo mësimi. Ku di gjonë, pytë këta pa buksit, unë për vete për shkollë nga shpia. Si e vonë shkollë nga shpia ti? Pami, babi, mi merë mësusët në shpi mua, po më duhet vi vetëm ditë në partë shkollës, si këta pa buksit e tjerë, se e kam babin minister. E di që kur babim u bo deputet, e di qa bën mamim. Qa bën? E di qa bën mamim. Ha. E bën pazarin të tregu fshatar. Ma dje mërë dhe me lisë në njerë, o shtrendi thot ajo. Edhe kur vjen në shpi, por o si të shim talandes. Saj natë më vjen, Mojela. Këtë vi duhet vi qdo dit në shkollë, që janë zgjedhjet në qeshorë. Edhe këta më pëse si bëjnë zgjedhjet njerë 10 vjetë. Edhe unë zvi fare në shkollë, edhe gjëgja ime mbaronat palatin që sa përka nisë. Mua më përqen shkolla, se kam kujtim bure me iPhone-in tim, edhe me fustanet e bugura. Edhe për shkolla nuk e caj fkokën fare, se jam e para klasës, pa unë gritur fare në mosim. Qëfar ke bërë mi ke korruptuar mësusit e? Se një gjojun mamin që i thot babit, jebim ne lek, korruptojës, bëhet me drejtësi këj ven. A jo, s'kam nevoj të bëja të unë, se pronari jo shogu babit, e pos më vun 10 muaj, di që i bu babi? Që i bë? E di që i bu babi? Që i bë? Babi ime i fut listën në ndërtimin, e shkollës listën pa leje. E fut shkollën në listën e ndërtimeve pa leje. E se bura lomë, thë. Po që fletëmi, babi jodë në pozitja shem ka shkollën. Babi imi a shem shkollës, a i a ka dhonë leje në ndërtimit, ha. Mi, o Shindi, i ke blerë libra ti. Sa më prapa janë këto të pozitës, he, për zotin. Kemi mosh për libra neve mi. Ma babi librat mi ka edhë gjitha në iPad. Ja, shive. Isha në gjyra të bugura. Jo, se kjo është libri guzhinës i mamit. Bo vakine i ere dhe hamë në shpi. E, po kjo me kafshët? I, këto janë pushime që kemi bërë në Afrikë. Ja, këto janë fotot që kemi bërë në Spanjë, në Maltë, në Sharmenshej. Pastaj, këto janë pushimet e mija të personalizuara në Romë. Në Romë. Pastaj, këto tjerat janë fotot e punës mami dhe të babit. Ja, babi ka dalë me teta Merkelin, mami me Gjergji Berlusconin edhe me ca teta Gjergja tjertë bëhes. O, Shindi, më trashe fare. Se? Unë shoh vetëm foto këtu, nuk shoh as një libër. Sa mbrapa janë këto, ma ej. Po janë fotot me kafsh janë biologjia. Fotot me palate dhe kështjela janë historia. Fotot me plazhe dhe me male janë geografia. Mirë thot babi, më mirë i shëtitur se sa i ditur. Oh, më plase. O, sa vapë që kam. Qërë ke? Si të vare kam shumë vapë edhe kjo mami ku ma ka futur sa e trasu shta jo. Iii, ke haruaj patin shpje? O, jo. Ka o majfoni? Po jam, o jo. Po që ke që anë kërë si se dhënë që opozitës, që ke? Po zdi ku kam lënë sa amine djerëzës. Po ti kërkoje me gotë që shoqet prandaj për këtë pun janë. E, nëse kam unë një. Ma dha babi sot në gjesë bli qokolata, më tha.
Faleminderit që më shpëtove. Ha, u fshive tani? Ha, u fshiva. Mami im gjithmonë i fshin djersut me këtë lloj prerje. E di si thot ajo? Ha, prerjet e tjera nuk fshihin mirë. Po pra. Po.